Autoritetet turke kan vendosur të ribrandojnë imazhin e vendit në botë e televizioni turk TRT ka treguar se pse po e bën një gjë të tillë. Në fillim të këtij muaji, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka paralajmëruar ndryshimet duke ndërruar ndërkombëtarisht emrin e njohur si Turkia në Tyrkie. Fjala Turkie prezanton kulturën, civilizim dhe vlerat e popullit turk në mënyrë më të mirë të mundshme, thuhet në kumtesën e televizionit turk. Ndërimi i emrit të një shteti nuk është diçka e rrallë. TRT merr shembullin e Holandës që ndryshoi emrin apo rastin e Maqedonisë, që së fundmi pas negociatave disa vjetore me Greqinë u dakorduan për emrin Maqedonia e Veriut. Irani në vitin 1935 ndëroi emrin që më herët quhej Perisia.